Sot dhe nesër, zona e Shijakut, Maminasit dhe Gjabzotajt do të përballen me mungesën e ujit të pishëm, ndërkohë që probleme pritet të kenë edhe zonat e tjera përreth. Ndërmarrja e ujësjelljes kanalizimeve e Durrësit bën të ditur se shkaki i ndërprerjes së furnizimit me ujë të pishëm është defekti që ka pasur tubi kryesor shpërndarës në afërsitë të Vorës. Ndërmarrja e ujësjelljes kanalizimeve e Durrësit i shërben me ujë të pishëm një zonë të banuar me më shumë se 450.000 banorë që shtrihen nga Fushkuqja në Fushkruj, Vorë dhe Durrës. Furnizimin e popullatës së kësaj zone përdoret uji i nxjerr nga burimet e Fushkuqes dhe ai nga burimet në Fushkruj. Pjesa e Fushkrujës, Vorës dhe Shijakut furnizohet pikërisht nga rrjeti shpërndarës që fillimin e ka në Fushkruj. Tubacioni kryesor që furnizon këtë zonë ka pësuar defekt, duke detyruar specialistët e ujësjelljes kanalizimeve të Durrësit që të ndërpresin punën në stacionin e pompimit me qëllim që të mundësohet ndërhyrja për riparimin e tij. Në këto kushte përgjatë ditës së sotme dhe nesër banorët e gjithë zonës që merr ujë të pishëm nga ky rrjet shpërndarës, zonë kjo që përfshin Shijakun, Maminasin dhe Gjavzotajn, nuk do të kenë ujë në rubinetat e tyre. Ndërmarrja e ujësjelljes kanalizimeve e Durrësit njofton se puna për riparimin e defektit ka filluar tashmë dhe brenda 2 ditësh furnizimi me ujë do të normalizohet.